Përshëndetje të gjithëve, mirë se ardhët, edhe sot kam punim të pak më ndryshe se zakonisht, se ajna të e bo një ASMR. Kështu që, para se me fillu, në dëgjuset, lëshani zonin, edhe shkojmë, ta provojmë. Përshëndetje të gjithëve. Ku jeni vetë apo bëni? Gjithë komentu që ka ASMR është shumë weird, edhe qysh, ti po për spërit, njerë se pëtë, gojnë, vesh, vesh, hajtë kështu mirë është kjo ASMR, a? Ajem të e bo mirë. A bo një shtë? A morëm një shka me hongër, ajde. Kena marë në shta pizza. Tjene. Wow. Ue. A pjo pëllet. Ta dhe lisin, së dhe me provu nisen. Nuk e kam idin. Me s'pari, shumë disgusting. S'dyta, kësh pikqyrme. Pse po ka qënë shiko është mëri. Nga s'ka vete. Po m'pëlqen shpërnika. Shpërnika e se mora. Dhe tash kesh t'i shoh. Disgusting. ASMR. Këta me se kështë e bu një shumë të frimë, thja është një fërtun. Oh shit. I'm gonna ride. Horses in the back! And a man in black. Everyone in the conversation. Shrek is the freak and die a trash and don't come by. Send no cup.
ne që kene shku video, shpesu që ka pëlqy. Ska me po më kur më kësi video. Kjo ke dhe gjushtu hajt. Edhe shihim video në tjetër. Pjes, I shohë nuk që e lukë që video se ka si botës një. Edhe shihim I pis. Qëfar së në pali? Ku, zot. Pse? Pse vëllo? Shka bujmë për ju ve? Fa ne që kene shku video, shpesu që ka pëlqy. Do të shohim. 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 Do të sh